Në fundin e vjeshtës, ka ardhur edhe bora e parë në juglindje të vendit, dëbore cila ka rënë në lartësin mbi 1.000 metra, kryesisht në Dardh, Voskopoj, Lekas e Moglic në rrethin e Korçës, por edhe në fshatrat e njësisë administrative Dardhas në Pogradec, Miras në Devoll dhe në zonën e çlirimit në Kolonjë, kanë filluar rreshjet e para mëngjesin e sotëm. Trashësia e borës në këto zona ka shkuar deri në 5 cm dhe sipas burimeve që vijnë nga zyra emergjencave civile, bëjnë me dije se nuk ka probleme në qarkullimin e automjeteve në këto akse rrugore. Të njëjtat burime bëjnë me dije se dhe firmat nën kontraktore kanë kriposur akset rrugore të Dardhës dhe të Voskopojës, si dhe akset e tjera, ndërkohë që mjetet janë në gatishmëri në lartësinë e mbuluara nga bora.